Nadia e mirë, e mirë se ke ardhë, i nderuar kryeministër, këtu në Shkodër. 15 gra e vajza, burra e djem, janë listën e qarkut tonë për zgjedhjet e 11 majit. Me thënë drejtën, kurrë nuk kam parë një prezantim më përfaqësues në nivel qarku dhe duke takuar e duke ndejt me secilin prej kandidatëve, duke dëgjuar secilin prej nga vjen dhe kontributin që jep, kuptojmë që mozaiku i larmishëm i qarkut Shkodrës dhe mundësia e zhvillimit dhe diversitetit të Shkodrës është një përmase të madhe. Ju e dini fort mirë se përzgjedhja e listës është një proces i gjatë që kërkon marrjen e mendimit jo vetëm nga strukturat e partisë qarkut, por ne kemi pasur parasysh dy kolona në përzgjedhjen e deputetëve. Së pari strukturat e partisë socialiste dhe si parim kryesor i mbështetur dhe në propozimet e partisë që ka sjellë, por e dyta gjithashtu edhe mundësinë që çdo komunitet të gjejë në listë të ngjashmin dhe përfaqësuesin e vet. Kemi shumë besim se lista sjell përvoja të larmishme e plotësuese për qarkun dhe në fakt nuk kemi thjesht, kemi sjellë thjesht vetëm një grup deputetësh, por mendoj se kemi zgjedhur një ekip të motivuar për të punuar fort në të gjitha nivelet dhe për të arritur objektivin madhor që ka Partia Socialiste në këtë mandat, pranimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dy janë deputetët që garojnë për mandatin e dytë, ndërsa 13 të tjerë e kanë për herë të parë këtë sfidë. Gati 50% e listës janë gra e vajza. Dhe po ashtu në listë ne kemi pjesë nga platforma e deputetit që duam dhe njëkohësisht dhe nga përfaqësues të Akademisë Politike të Partisë Socialiste. Gjithashtu kemi mbajtur në konsideratë profesione të ndryshme, pasi në këtë listë kemi jurist, kemi ekonomist, kemi inxhinier, mjek, stomatolog, ushtarak, sipërmarrës. Artist nuk kemi në listë, pasi në Shkodër artistët janë gjithmonë shumë zënë, e s'kemi dashur të heqim nga skena. Por besoj se kjo është një listë që përmban të gjithë karakteristikat dhe do doja që të filloja me prezantimin e secilit prej tyre. Dua ta filloj me Marianën, vajzën me rrënjë nga Dukagjini, po me zemër në Shkodër, ku është rritur, e njohur në mediat e huaja, por edhe në ato vendese, si Neomalcoria. Mariana është një shembull ideal i rinisë energjike dhe vizionare, që e do fort vendin e vet, punën dhe zhvillimin e qëndrueshëm. Me vizionin e saj për turizmin, zhvillimin rural dhe rinin, besoj fort se Mariana do të japë një kontribut të jashtëzakonshëm për gjithë qarkun e Shkodrës. Kjo falë energjisë së saj dhe frymës që ajo ka sjellë ndër vite dhe punës krijuese, duke sjellë dhe një brand të sajën që është i njohur, do thoja dhe ndërkombëtarisht, që është Neomalcoria. Onit Bejleri është i lindur në Shkodër me profesion inxhinier. E ka zhvilluar kryesisht aktivitetin e tij ose karrierën profesionale në sektorin privat, por ka 3 vite që është i angazhuar në administratën publike, në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, si drejtues në Tiranë dhe në Shkodër, dhe më tej si nënkryetari i Bashkisë së Shkodrës. Oniti ka zgjedhur Shkodrën për ndërtuar jetën familjare dhe është babai i 2 fëmijëve. Prej 2 vitesh është pjesë e ekipit të afërt të bashkisë dhe ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në ndjekjen dhe implementimin e shumë investimeve të fundit që kemi bërë së bashku në Shkodër. Sot ai është pjesë e një rrugëtimi të ri në parlament dhe përfaqësojnë Shkodrën si një zë i zhvillimit të qytetit të Shkodrës në gjithë qarkun. Xhenis Çela është 28 vjeçe, lindur dhe rritur në Shkodër. Ka studiuar që herët, që në moshën 15 vjeçare është shkolluar në Britaninë e Madhe, në Itali, në shkencat e në marrëdhënie ndërkombëtare, në shkencat politike, ka mbaruar studimet në Cambridge dhe ka zgjedhur të kthehet në vendlindje. Ajo po vazhdon të japi kontributin e saj dhe është pjesë e një familje e cila vazhdon të shërbejë Shkodrës nëpërmjet aktivitetit të saj privat, por në fushën e turizmit. Bujar Rexha është një tjetër kandidat nga Gruda e Malësisë Madhe, i arsimuar në shkolla ushtarake në Tiranë. Është i martuar dhe është babai i tre fëmijëve. Ka një karrierë 11 vjeçare në fushën e sigurisë, ka shërbyer si shef i grupit të sigurimit të kryetarit të Parlamentit dhe Ministrit të Kulturës. Bujari ka drejtuar drejtorinë e ruajtjes së personaliteteve të larta shtetërore. 20 vitet e fundit ka emigruar në Amerikë dhe është marrë me biznes privat në fushën e ndërtimit. Është i angazhuar vazhdimisht së bashku me familjen e tij në mbështetje të Partisë Socialiste dhe në 2009 ka drejtuar rrjetin e vullnetarëve të qarkut të Shkodrës për Partinë Socialiste. Në fakt, në këtë garë përfaqëson gjithë malësorët kudo që janë, brenda dhe jashtë vendit. Edona, besoj se s'ka nevojë për prezantim, përfaqëson Shkodrën në parlament sot, e ka me shumë pasion, është një zë i fortë për qytetin, rininë dhe sipërmarrjen. 4 vitet e mandatit parë ka propozuar edhe nismat të konkrete ligjore, ka lobuar për investime, ka vazhduar të ketë një marrëdhënie të fortë me qytetarët në Shkodër, rikandidon këtë garë me besimin se Shkodra duhet të ketë një vazhdimësi në përfaqësim për të çuar më përpara dhe iniciativat e tjera të qytetit tonë. Radhën e kena marrë sipas kronologjisë së emrave. Enertit Canaj është i arsimuar në fushën e ekonomisë dhe drejtësisë me një eksperiencë të konsiderueshme në administratën publike, në disa role të ndryshme. Ai vjen nga familja e majtë e angazhuar në fushën e biznesit privat. Enertiti njihet për përkushtim ndaj shërbimit publik dhe profesionalizëm në çdo detyrë që ka marrë përsipër. Ai përfaqëson një brez të ri me formim të fortë dhe vlera të qëndrueshme. Ervin Doda është 39 vjeç, lindur dhe rritur në Fushë-Arrëz, i martuar dhe babai i një vajze 2 vjeçare, jurist me eksperiencë në fushën e avokatisë, ka pasur angazhim kryesisht në sektorin privat, njohës shumë i mirë terrenit në zonën që ai përfaqëson, pozicion që ka mbajtur deri tani është nën prefekt i Shkodrës. Holta Daka. Holta vjen nga një përvojë drejt për drejt me komunitetin, aty ku politikat shëndetësore kanë ndikimin më të madh në ofrimin e shërbimit mjekësor. Është mjeke dhe ka treguar një përkushtim profesional dhe kontribuar në rritjen e cilësisë së shëndetësisë. Gjatë drejtimit të shërbimeve klinike në Spitalin Rajonal të Shkodrës, ka luajtur një rol të rëndësishëm dhe kyç në procesin e marrjes së kartës së autonomisë spitalore, duke sjellë inovacion dhe përmirësime konkrete në sistemin e shëndetësisë. Duke punuar çdo ditë me njerëz, Holta e njeh mirë se kush do nevojat e tyre dhe ka aftësinë t'i çojë ato aty ku të duhen, ku duhen dëgjuar dhe adresuar. Frrok Gjini, Froku është një demokrat i hershëm, një njeri që ka qëndruar besnik parimeve të tij dhe ka dhënë kontributin e tij për vite me radhë. Me dy mandate si përfaqësues i qytetarëve, ai ka qenë gjithmonë i përkushtuar ndaj kauzave të demokratëve dhe interesave të komunitetit të tij. Froku e kuptoi se e vetmja rrugë për të çuar përpara kontributin e tij për qytetarët shkodranë është ajo që garanton stabilitetin dhe zhvillimin. Duke parë vizionin e Partisë Socialiste dhe rrugën e sigurt drejt Europës, ai zgjodhi të mos e çojë dëm përvojën dhe angazhimin e tij për ta vënë në shërbim të të ardhmes. Respekti dhe mirënjohja për të nuk vijnë vetëm nga radhët e Partisë Socialiste, por nga të gjithë ata që e njohin dhe që kanë punuar pranë me Frrokun. Besmiri, Besmir Lezha, edhe ky një djalë i lindur dhe i rritur në Shkodër, ka zgjedhur të ndërtojë jetën dhe familjen e tij pikërisht në qytetin e lindjes. Besmiri është prind i dy fëmijëve dhe ka një histori të gjatë angazhimi në sektorin privat, ku ka nisur të punojë që në moshën 14 vjeçare. Prej më shumë se 2 vitesh ai është bashkëngjitur bashkuar administratës publike, duke treguar profesionalizëm dhe mbi të gjitha përkushtim dhe shërbim të shumë të mirë të banorëve të Shkodrës. Mariani ka përfunduar, Marian Dërshtiqaj, ka përfunduar shkollën profesionale Arben Broci me rezultate të larta, ndërsa studimet universitare ka përfunduar në Fakultetin e Drejtësisë. Pas përfundimit të studimeve, ka punuar në Drejtorinë Rajonale të Transportit Rrugor në Shkodër, ku ka fituar një eksperiencë të vlefshme në shërbimin publik. Në rolin që ka pasur si drejtues, Marian është spikatur gjithashtu në gatishmërinë që ka për të ndihmuar njerëzit, duke dëgjuar shqetësimet e tyre, duke ofruar zgjidhje praktike dhe të duhura. Vera Ndrecaj, Vera, doktore shkencës, është një profesioniste e shquar në një karrierë akademike dhe profesionale të spikatur në Mbretërinë e Bashkuar. Ajo ka emigruar në vitin 2002 dhe sot është profesore e asociuar në Cardiff Metropolitan University, ku kontribon në fushën e menaxhimit strategjik dhe të prokurimit publik dhe të arsimit të lartë, me një sërë kualifikimesh akademike, përfshirë 3 mastera dhe një doktoraturë, si dhe trajnimet profesionale, ajo ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e politikave publike. Si kandidate nga platforma e deputetit që duam, ku nga vjen Vera, ajo synon të sjellë të përvojë të pasur në shërbim të qytetarëve dhe zhvillimit të vendit, të Shqipërisë. Kejsi Spahia është një stomatologe e re, e diplomuar dhe e licencuar, por me një dashuri të madhe për të kontribuar për Shkodrën. Ajo që spikat te Kejsi është energjia dhe përkushtimi për çdo angazhim që merr. Akademia politike ishte pika që definoi më tej imazhin e saj, duke i dhënë një qasje më të qartë dhe më të strukturuar ndaj politikës. Shkëlqim Sterkaj, me një përvojë të gjatë në fushën e biznesit, si dhe në drejtimin e suksesshëm të institucioneve publike, me një aktivitet të suksesshëm familjar, janë kthyer në sipërmarrës të rëndësishëm të zonës. Vizion të cilin tashmë synon ta kthejë në komunitet. Me një kontribut madh jo vetëm në biznes, por edhe në atë politik, ku familja e tij ndonëse me bindje të djathta, sot e sheh përtej logos politike, si një shembull absolut se zhvillimi i këtij vendit kërkon vizion edhe jo ngjyra partie. Adnan Shullani, Adnani është një prej figurave më të përkushtuara të Partisë Socialiste në Shkodër, me një angazhim të pandërprerë në Partinë Socialiste prej 32 vitesh në struktura. Me një përvojë të gjatë, është mësues, ka qenë si mësues dhe drejtues i gjimnazit. Ai sot ushtron detyrën e administratorit të njësisë Ana e Malit. Adnani është një njohës i thellë i nevojave të komunitetit dhe një zë i besuar për banorët e zonës. Adnani është një burrë që punon shumë dhe është fjalë pak. Këta janë lojtarët e ekipit tonë, i dashur kryeministër. Jam i sigurt që Shkodra do t'i mbështesë ata dhe do të punojë fort dhe bashkë me mbështetjen e qeverisë shqiptare, Shkodra do të kthehet porta hyrëse e Shqipërisë në Europë. Faleminderit. Kam kënaqësinë t'ia jap fjalën kryeministrit. Shumë faleminderit Benet, edhe kënaqësi që shikohemi përsëri, këtë herë të gjithë së bashku në Shkodër, ku mahamendja, ashtu si dhe në qarqet e tjera, kemi arritur falë punës shumë të kujdesshme që ka bërë drejtuesi politik së bashku me strukturat dhe me aktorë të tjerë shoqëror këtu në Shkodër, të Formësojmë një skuadër që është shumë përfaqësuese, që mbulon praktikisht të gjitha ndjeshmëritë dhe njëkohësisht edhe kategoritë dhe që ju flet të gjithëve pavarësisht moshës, pavarësisht gjinisë dhe prejardhjes, pasi kushdo që jeton në Shkodër apo mund të jetojë jashtë, por është i lidhur me Shkodrën, flas me gjithë qarkun, e ka mundësinë që në këtë skuadër të gjejë atë që kërkon. Dhe kjo është shumë shumë avantazh i madh për ne, krahasimisht me ata që kemi përballë, ose më saktë që kemi mbrapa, se ne përballë kemi vetëm horizontin e Bashkimit Evropian dhe s'kemi kundërshtarë përballë, po i kemi mbrapa. Edhe prandaj edhe dëgjojmë në mënyrë të vazhdueshme zhurma edhe dëgjojmë në mënyrë të vazhdueshme klithma dhe britma dhe sharje dhe mallkime dhe lehje. Dua të them diçka qysh në fillim, sepse nuk kam pas mundësi rast me fol me Marianën, por më ka rënë në sy bullizimi që i bën disa burime të caktuara edhe personazhe groteskë nën petkun e analistëve, komentatorëve, deri dhe intelektualëve që kanë kurajon ta quajnë veten, duke e ekspozuar si një si një simbol të një banaliteti të së shkuarës. Dhe me thënë drejtën, unë e di shumë mirë që Mariana është e fortë edhe nuk i bëjnë përshtypje këto, madje është aq është aq kokëfortë se do jetë problem në vete, po kjo është një histori tjetër. Po ë arsyeja pse unë e solla këtu këtë shembull është se dua të kthej një përgjigje për ata njerëz që nuk e kanë idenë fare se kush është Mariana, që nisen thjesht nga fakti që është një malësore, nuk kuptojnë fare hiç zero provokimin e fotografisë me me atë qingjin ishte kecin Fotografinë me kec nuk e kuptojnë fare provokimin, që është një, sipas meje, imazh jashtëzakonisht i bukur dhe mbi të gjitha harrojnë që të pyesin se nga vjen Mariana dhe ça ka bërë Mariana në jetë. Nuk është një vajzë me qingja dhe me keca që u mor për thjesht panoramën ose fasadën, por është një personalitet në kuptimin e vërtetë të fjalës për moshën që ka. Është një personalitet i kriju, i vetëkrijuar me shumë mund, me shumë sakrifica, me shumë ambicie, me shumë kokëfortësi dhe përmes jashtëzakonisht shumë peripecish. Jam i bindur që nuk e kanë idenë për shembull që Mariana ka studiuar shkenca politike jashtë shtetit. Që ka pasur një trajektore jashtëzakonisht të veçantë për të ardhur deri këtu dhe që politikën e ka pasur e ka pasur ambicie. Shumë kohë më parë. Unë kam folë me Marianën, e kam njohur përpara, kur e kam marrë në podcast edhe ka thënë që kam pas gjithmonë dëshirë të merrem në politikë, po kur të vi dita. Dhe mbi të gjitha është një njeri që vjen nga uh, puna. Nga puna dhe nga suksesi, aty ku të tjerët 99% do ishin dorëzuar në mes të asgjëkundit, atje ku i ka qëlluar të ketë vendlindjen dhe shpinë dhe ku ka ngritur një destinacion turistik që, siç tha Beneti, është bërë i njohur ndërkombëtarisht. Tani, arsyeja pse Mariana vjen në politikë është diçka që ajo mund ta shpjegojë vetë, por arsyeja pse ne kemi pranuar uh, aplikimin e saj është sepse ne besojmë që ajo do të jetë një vlerë e shtuar për Shkodrën, për qarkun e Shkodrës, për sektorin e turizmit, për sektorin e bujqësisë dhe për të gjitha ato problematika që lidhen me Shqipërinë rurale. Dhe do jetë një vlerë e shtuar si dikush që ka uh, studiuar shkenca politike, edhe si dikush që ka uh, prodhuar me duart e veta nga toka dhe që ka parë të dy anët e medaljes. Ka parë edhe varfërinë, ka parë edhe suksesin, ka parë edhe bashkëfshatarët e vet, po ka parë edhe turistë nga gjithë bota në derën e vet. Kjo ishte diçka që e kisha të nevojshme ta thosha dhe është e kotë t'ju them atyre që kanë prodhuar gjithë atë gjithë atë pocaqi që duhet t'ju vijë turp, se ata s'kanë turp. S'kanë lidhje me turpin. Edhe thjesht dhe vetëm për të gjithë të tjerët mendoj që Mariana e meritonte këtë shpjegim nga ana ime. Jo për të. Fare. Po për filozofinë dhe qasjen e kësaj skuadre që ne kemi ndërtuar në Shkodër dhe në gjithë Shqipërinë. Ne faktikisht kemi bërë atë që asnjë parti politike nuk e ka bërë dhe nuk e bën dot. Kemi bërë një uh, transfuzion uh, shumë domethënës të gjakut në Partinë Socialiste, kemi hedhur bazat me këtë skuadër të Partisë Socialiste 2030 për dekadën tjetër dhe për gjeneratën tjetër. Dhe këtu në këtë skuadër, edhe këtu dhe në gjithë qarqet, janë edhe ata të cilët uh, me siguri do të jenë pjesë e asaj stafete që do të kalojë në duart e një gjenerate tjetër. Ashtu sikundër, këtu janë edhe të tjerë që janë pjesë e gjeneratës së re, por që janë tani më siç është Edona apo të tjerë që janë edhe në nivelin vendor këtu. Kështu që unë besoj shumë që ajo që ne filluam me Benetin, që rezultoi një histori suksesi, duke i, i dhënë Shkodrës mundësinë të zgjedhë një personalitet uh, po të doni shumëngjyrësh, po të doni pa ngjyrë, uh, përtej llogoreve partiake, është sot edhe në këtë skuadër, ku siç tha Beneti, ka njerëz që vijnë nga një rrugë e gjatë me Partinë Socialiste, ka njerëz që vijnë nga uh, një rrugë e nisur me Partinë Demokratike, ka njerëz që vijnë nga uh, territori, ka njerëz që vijnë nga emigracioni, ka njerëz që vijnë nga uh, Eksperiencat e ndryshme, por edhe që vijnë nga ëndrrat dhe pasionet, deri dhe tek më të rinjtë fare të Shkodrës, që janë edhe ata të përfaqësuar këtu. Ne duam që të vazhdojmë të bëjmë shumë për Shkodrën. Shkodra është lënë mbrapa dhe prandaj po bëj një fjalë jo si në vendet e tjera, sepse këtu ka një specifikë. Shkodra është vendi më i lënë mbrapa nga të gjithë tjerët në Republikën e Shqipërisë. Dhe këtu jemi në një betejë të përditshme me një prapambetje të madhe. Por populli i Shkodrës e shikon ndryshimin dhe ne kemi ndryshuar Malësinë e Madhe. Ne kemi ndryshuar Pukën, kemi ndërhyrë në Fushë-Arrëz, kemi ndërhyrë në Vaun e Dejës, ku dhe aty ka nevojë akoma, por ama duke vendosur Shkodrën në qendër të gravitetit, të gjitha këto të tjera do të fitojnë shumë më tepër, sepse tani kemi në dorë të bëjmë zhvillim të integruar, duke vazhduar ta mbështesim fuqishëm Shkodrën, që me projektet madhore të qeverisë, deri te hekurudha, Durrës, Prishtinë, që do të cekë pikërisht Shkodrën si një domosdoshmëri në të gjitha kuptimet, pra një projekt shumë i madh që është në proces dhe deri tek projektet e vogla në dukje, por shumë domethënëse. Kur erdhëm për këtu, pashë që për herë të parë pashë liqenin nga rruga. Futeshe në Shkodër, sikur futeshe në një xhep fallco. Siç ka qenë edhe hyrja e Vlorës dikur, ishte një kështu parullë lecke atje, "Welcome to Vlora", një leckë me bojë, edhe ti në fakt futeshe midis një karburanti edhe një rrëpire dhe s'kishte as Vlorë, as det, as dritë, asgjë, një gropë. Edhe këtu, sikur futeshe ke Lana në Tiranë në vitin 2000. Eksakt. Vetëm se në vend Lanës, ujit është rruga. Këtej godina, këtej godina, në mes. Tani është hap liqen dhe aty ai projekt do të jetë projekt që do të transformoj komplet imazhin e Shkodrës për këdo që do hy në Shkodër. Dhe do t'i japi shumë energji pozitive dhe shumë krenari edhe vetë atyre që banojnë kur të hynë e dalin nga ky qytet, që e ka beku Zoti si asnjë qytet tjetër të Shqipërisë, me të gjitha llojet e gjëra. Nuk çdo gjë që natyra mund të ofrojë dhe mund të ketë si larmi, Shkodra e ka. Kështu që na duhet mbështetje. Shumë thjesht, na duhet mbështetja e popullit të Shkodrës, na duhet mbështetja e socialistëve dhe demokratëve të Shkodrës, që janë kthy prapë te ca personazhe, unë nuk e kuptoj dot domethënë si mund të insistohet në të njëjtin budallëk, është habi shumë e madhe. Pa ca personazhe që është të vjen zor t'i përmendësh dhe emrin që i kanë vënë atje në listën e kënetës, kënet e vërtet. Dhe nëse ka pas dhe ka akoma një vend që e tregon vetë vendi se ça është këneta, ka qenë Shkodra deri para se sa Beneti të vinte këtu. Dhe nëse ka një kartëvizitë këneta, është lista e deputetëve të Shkodrës. Përjashto vetëm një person për të cilin unë kam respekt, që është ajo zonja që është në parlament. Gjithë tjerët janë personazhe qesharak, grotesk. S'kan lidhje fare me çfarë i duhet Shkodrës, çfarë i duhet Shqipërisë, çfarë i duhet të gjitha shtresave edhe kategorive. Njerëz kot, pa lidhje. Ana tjetër është shumë e rëndësishme që gjithsesi të gjithë ju, ashtu si të gjithë deputetët e Partisë Socialiste, të jenë të fokusuar tek kryefjala e kësaj fushate dhe kryefjala e 11 majit, që është Shqipëria në Bashkimin Evropian. Me Shqipërinë në Bashkimin Evropian, edhe në nivelin e qeverisjes vendore dhe të mundësive për pushtetin vendor, gjërat do të ndryshojnë katërcipërisht, sepse praktikisht me. anëtarësimit në Bashkimin Evropian, Shqipëria nuk do ketë një buxhet, do ketë dy buxhete. Siç ka ndodhur me të gjitha vendet që janë futur në Bashkimin Evropian. Njëri buxhet nga taksat e atyre që banojnë dhe që punojnë në Shqipëri dhe një buxhet nga familja e përbashkët europiane, i cili është shumë domethënës për ne. Ka qenë jashtëzakonisht domethënës për të gjitha vendet që kanë hyrë në Bashkimin Evropian. Falë atij buxheti ekstra, ato kanë bërë kapërcimin historik nga vende të mbetura mbrapa në shumë aspekte ish-komuniste në vende europiane, shtete të Bashkimit Evropian. Dhe shembulli më i thjeshtë është që në gjithë këto vite ne kemi marrë mbështetje nga Bashkimi Evropian diçka më shumë se 1 miliard euro. Me hyrjen në Bashkimin Evropian çdo vit ne do të marrim 1 miliard euro. Ky është, domethënë, praktikisht është një dhjetëfishim. Bujqësia, ne në gjithë këto vite kemi marrë nga Bashkimi Evropian më pak se 200 milionë euro mbështetje në total. Shumë më pak se 200 milionë euro. Me hyrjen në Bashkimin Evropian do të marrim 300 milionë euro në vit, që do t'i shkojnë fshatit, drejtpërdrejt. Dhe të tjera që nuk po i marr me radhë, se janë shumë përfitime. Dhe në momentin kur je përpara kësaj mundësie, çfarë diskutimi është për kë të votoj? Dhe pse çdo lloj devijimi i votës në një drejtim tjetër, këtë mundësi e vë në rrezik, sepse ne jemi duke negociuar anëtarësimin. Tani ne jemi këtu duke folur për këtë punën tonë. Në Tiranë janë 1000 veta që janë nëpër zyra që punojnë me negociatat. Çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë dhe bëhet fjalë për qindra mijëra faqe punë. Ligje, vendime, rregulla që duhen transferuar në organizmin tonë legjislativ dhe rregullator. Qindra mijëra faqe. Kjo do të thotë që nuk ka asnjë minutë për të humbur dhe afati i dakordësuar me ta është fundi i 2027-ës. Ne i kemi nisur negociatat vjet. Dhe në fund 2027-ës na është hapur kjo derë që t'i mbyllim dhe të futim në Bashkimin Evropian. Bashkë me Malin e Zi. Mali i Zi ka nisur në 2012. Vetëm kaq mjafton për të kuptuar që është një mundësi e artë që na është krijuar tani për arsye jo vetëm tonat që ne kemi bërë detyrat, por për arsye të gjeopolitikës dhe të situatës përgjithshme ku Bashkimi Evropian kërkon të shtojë radhët e veta dhe do t'i japi një mesazh botës që ne po zgjerohemi dhe po rritemi në numër dhe do të unifikojë gjithë perimetrin e vet sepse Europës në kufi me Rusinë, sepse përndryshe jemi të kërcënuar. Dje komentova një publikim të bërë, anketimi që ka filluar në 1983-shin, i gjithë popujve të Bashkimit Evropian lidhur me sa e mbështesin Bashkimin Evropian, ka nxjerrë një rezultat shokues. Bashkimi Evropian sot si organizim në gjithë 27 vendet ka mbështetjen më të madhe që ka pas që nga 1983. Mbështetje që i ra shumë në vitet paraardhëse. Pse ka mbështetjen? Sepse popujt e Europës e kanë ndjerë që duhet me u bashku, duhet me qenë bashkë, duhet me garantu perimetrin, sepse këtu nuk bëhet më fjalë për. Jo po kjo, jo po ajo, se kjo kështu, se kjo ashtu, këtu bëhet fjalë për ekzistencën dhe bëhet fjalë për të mbrojtur sovranitetin, për të mbrojtur lirinë, për të mbrojtur gjithë ato që janë fituar nga kërcënime të ndryshme dhe nga lufta. Tashi, ça do diskutojmë ne këtu në 11 maj? Në momentin që ka një luhatje, dhe luhatje unë nuk e shoh si një kalim i shumicës nga një anë në tjetrën, se kjo nuk ndodh, por ka një luhatje në aspektin e çfarë shumice del. Del një shumicë si kjo që kemi, del një shumicë edhe më e vogël se kjo që pavarësisht se, pra, del 71, del 74, çfarë del? Apo del një shumicë që i thot Brukselit dhe i thot të 27 vendeve ne populli shqiptar duam urgjent të hyjmë Bashkimin Evropian dhe prandaj e mbështesim këtë forcë politike, pavarësisht se nuk jemi të gjithë me këtë forcë politike. Siç shqiptarët mbështetën Partinë Demokratike në 92-shin kur i dhanë fund ndarjes me historinë e të shkuarës dhe hapën një kapitull të ri. Nuk ishin të gjithë antar apo simpatizant të PD-s, po ishte PD-ja e vetmja gjë e mundshme në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Sot është koha e duhur, 11 maj, ky është vendi i duhur, të jesh në qendrën e votimit dhe patjetër që adresa e duhur është vetëm Partia Socialiste. Çdo gjë tjetër është një budallëk. Është një budallëk. Ku do ta çosh votën? Për çfarë? Për marrëzit që fliten. Parti këneta as nuk diskutë parti të reja, parti të reja, partia më e re sot dhe unë po ja u them statistikisht është Partia Socialiste. Është Partia Socialiste. Se merri dhe për qesh kur të pash që këto të rejat kishin një 17 personazhe që i prekte dekriminalizimi. Nuk diskutohet që s'kam asnjë akuzë për të bërë, sepse unë e di se si mund të ndodhi, nuk kam pas dijeni, por kanë dalë rrugëve kanë kërku njerëz. Merr merr babën, merr xhajën, merr vllajin, merr atë, pastaj kë do kapi dhe një tjetër me mush listën. Edhe çfarë do t'i japësh atyre? Puna atyre që bëjnë çfarë duan, të hanë kokat me njëri tjetrin nga ajo anë. Po unë këtu e kam për ata që janë mendje hapur dhe pavarësisht se mund mos jenë mbështetës të Partisë Socialiste dhe nuk ju them hajde bëhuni mbështetës, hajde bëhuni socialistë, ju them votoni në datën 11 maj që ne të jemi bllok dhe t'i themi BE-s po vim. Po vim. Dhe në 12-13 maj kur këtu të numërohen votat, ata 1000 veta që merren me negociatat vazhdojnë punën dhe mos rrinë të shohin televizor e prit se si po del Shkodra. Nuk duhet ndodhi. Shumë e thjeshtë. Nuk duhet ndodhi. Përndryshe vështirësohen gjërat. Dhe s'kemi pse vështirësojmë një mundësi historike. Kjo është pak a shumë ajo që unë doja të theksoja. Natyrisht që deri në 11 maj do jenë të gjitha mundësitë për të folë për të gjitha gjërat e tjera. Nesër ne kemi shpalosjen e Shqipërisë 2030, bashkë me gjithë grupin e deputetëve, për t'i dhënë një perspektivë me piketat kryesore natyrisht, sepse ndryshe nga të tjerët që bëjnë programe elektorale, ne kemi një program që për çdo fushë kemi një mal me strategji, me plan, me të gjitha, kështu që është shumë masiv programi ynë, është program qeverisës, dhe ne qeverisim, ne nuk jemi hajde të kapim në një gjë se s'kemi gjë në dorë dhe s'do na vi gjë në dorë dhe po i themi do i bëjmë pensionet 500 euro edhe do bëjmë naftën 5 cent. Këto i thot kur s'ka gjë në dorë edhe ja fut kot edhe pastaj as nuk e do provosh dot që e bënte apo s'e bënte se nuk do fitoj dot, s'do ta ketë mundësinë ta tregoj, kështu që punë e madhe fort. Se kam tregu edhe në vend tjetër dhe më kujton, këta më kujtojnë ekzaktësisht kur në një ngushëllim me Fatos Nanon, kur i thot, ishte kryeministër, kur i thot njëri, thot, zoti kryeministër, thot, s'keni gjë në vi, po nuk zgjidhet përfundimisht problemi e pronës. E drejti, thot Fatosi, po ke ndonjë ide ti? Shumë e thjeshta, merrjani gjithëve dhe jepjani atyre që e kanë pas pronarët e vjetër, gjithë tjerët të ndahet kjo muhabet. I tha Fatosi, kjo është shumë vizionare, tha shumë e guximshme, tha, po këtë do ta zgjidhësh me Sabriun, tha, që s'ka gjë në dorë. E kishte fjalën për të ndjerin Sabri Godo. Me fjalë, hajde të 100% gjitha, po edhe Sabriu i shkreti në drejtin krye të Partisë Republikane, nuk e di sa mandate fitoi me këtë teori, po pastaj iku në botën tjetër dhe nuk arriti dot ta provonte që mund ta zgjidhte këtë punë, se nuk i vinte gjë në dorë. Kështu që kështu për t'ju dhënë një punë dhe në një rrogë, edhe për të pa cirk me këta që dalin edhe bëjnë propozime çuditshme, është me çu votën, megjithatë ka lloj-lloj, lloj-lloj shijesh, lloj-lloj njerëzish puna tyre. E rëndësishme është që të gjithë merren me ne, të gjithë s'lën gjë pa thënë për ne, të gjithë na tregojnë ne me gisht, madje kanë dhe një paturpësi tjetër shumë të madhe që na tregojnë ne me gisht për punët që po bën drejtësia. Na tregojnë ne me gisht pse edhe disa ndër ne kanë probleme me drejtësinë. Ndërkohë që nëse kjo ditë erdhi, erdhi sepse këtë ditë e sollëm ne. E solli vizioni, kurajoja, reforma jonë në drejtësi, mbështetja jonë për institucionet e reja të drejtësisë dhe vendosmëria që lufta kundër korrupsionit të jetë totale, qoftë në parandalim, siç kemi bërë dhe siç po bëjmë me reformat, gjë që e njohin të gjithë dhe që për të cilën Bashkimi Evropian ka fituar një besim shumë të madh ke Shqipëria dhe thot tani ju duam të vini brenda, qoftë me goditjet që bën drejtësia. Ne dorëzum shpatën. Për herë të parë që nga 1912-a, pushteti politik s'ka shpatën që i takonte ta kishte drejtësia dhe për herë të parë e ka drejtësia në dorë shpatën. Tani ne duhet të ulim kokën për këtë, përkundrazi, përkundër, përtej të gjitha lajthitjeve, gabimeve, çudirave që mund të ketë ky proces, në thelb ky është një proces historik i domosdoshëm, të cilin ne e kemi mbështetur dhe mbështesim deri në fund. Deri në fund. Ndërkohë që anët e tjera, ata që s'do kenë asnjëherë gjë në dorë, ata SPAK-un e shohin si të vetmen shpresë që të kapin ndonjë gjë, sepse ndryshe s'kanë se si luftojnë fare me ne, e shohin si aleat për të bërë politikë opozitare. Dhe kjo është normale puna tyre. Ndërkohë që bufi kënetës bashkë me kënetën thonë me 12 majin e do ta shkrim. Kështu që jemi ne garantët për këtë. Dhe do të jemi shumë krenar për këtë. Shumë, shumë krenar. Ne e kemi shumë të qartë vijën. Kush është këtu për qëllimin e përbashkët, është i nderuar. Kush devijon nga rruga për qëllimin e përbashkët dhe e përdor fuqinë që i jep populli përmes Partisë Socialiste për të bërë punë jo të ndershme mbas shpinës tonë, të shkoj atje ku ka vendin. Është shumë e thjeshtë, nuk ka asnjë gjë për të pasur dyshime dhe dilema. Por kjo është një propagandë e vazhdueshme, bum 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 bum. Gjithsesi, unë besoj që ne jemi jo vetëm në kohën e duhur dhe në vendin e duhur, po jemi absolutisht forca e duhur për të realizuar këtë qëllim të madh. Dhe kjo duhet të jetë kryefjala. Pastaj të gjitha të tjerat, një nga një, duhet dhe do të trajtohen deri në nivelin individual, deputeti me qytetarin, shpi m'shpi, lagje m'lagje, bashki m'bashki, edhe në rangun e të gjithë Republikës. Shumë faleminderit. Kemi paketën, kemi paketën e maleve. Po, po kemi paketën e maleve pastaj që do flasim për diçka konkrete edhe të tjera. Edhe një herë, faleminderit.